Sot do t'ju prezantojmë edhe një herë me rezidencën West Coast e ndodhur në zonën e Malit Robit, një ndër ndërtimet më cilësore dhe më serioze që disponon zona e Malit Robit, duke filluar që nga fasada e ventiluar, pjesa e rampës, gjelbrimi i cili nuk mungon. Kemi pjesën e hyrjes e gjitha e sistemuar me derë kryesore, pjesa ambienteve të përbashkëta është e punuar me detaje, me kuti postare, lede, tavanet varura, pjesa e ascensorit, e cila sa po është montuar. Këtu kemi opsione apartamente 1+1 dhe 2+1 për shitje. Na ndiqni t'ju tregojmë njërin prej tyre. Faleminderit. Ku jemi në balkonin e apartamentit për cili po ju flisja, me këtë super pamje nga piscina e rezidencës ngjitur, dhe siç po ju thoja, pjesa e fasadës së ventiluar është gati, pjesa e dritareve është plastike me doppio xham, me grila, pjesa e tubave të kondicionimit është gati dhe e montuar nga firma. Për gjithë ju që interesoheni të blini një apartament super cilësor në një nga rezidencat më cilësore në zonën e Malit Robit, mos hezitoni të na kontaktoni 1+1 apo 2+1. Faleminderit.